pjesë, se po të bëj disa pyetje, sigur jam një qytetar dhe nuk e njoh fare ekonominë dhe nuk ka pse ta njoh. Marr atë pagën në fund të muajit. Pra, nuk do lejohet më asnjë pagë nën 500.000 lekë apo jo? Kjo është e para. Pra, asnjë pagë që regjistrohet për efekt të kontrollit shtetëror, listë borderosh, pra që çdo subjekt privat, se shtetëror kuptohet, nuk kanë trukime në institucione shtetërore, por flasim për pjesën më të madhe të kompanive që janë private sot. Sot 90% e prodhimit ton të përgjithshëm bruto arbër, si thua, asaj që quhet prodhim kombëtar, jepet nga sipërmarrjet private. Kështu që nuk do ketë më asnjë që të figurojnë në listat e borderove që dorëzohen takimeve shqiptare me pagë më të vogël se 500.000 lekë të vjetra në muaj. Vendimi i rëndësishëm Çoçoli, por a i rëndon punëdhënësin, flas për privatin, se në fund ditës qeveria një VKM bën, por gjithë barra shkon atje, apo jo? Atëherë, asgjë diskutohet që do ketë sprova nga privati që të thotë që mirë, neve do e deklarojmë që po merr 500.000, por amati do vish tek unë me 350.000. Ose unë do bëj sigur të jap me bank 500.000 dhe ti do më kthesh 150.000. E dim fare mirë që edhe këto bëhen edhe sot edhe me shifrën më të ulët që është 400.000, që është pragu i rrogës minimale. Jo më larg se dje, një shofer që po më çonte në një strukturë më tha që unë marr 350.000 lekë dhe unë u habita i thash, po shiko se paga minimale është 400. Tha po më jepet, më kalon mua, tha, dhe e marr aty ke bankomati 400, por ama i kthej afendikojt 50.000 lekë. Kështu që mund të ketë. Po kjo është e padrejtë apo jo, Çoçoli? Ta serën pak, çfarë mund të bëjë një qytetar që i bëhet kjo padrejtësi, ku mund të shkojë, si mund ta zgjidhë? Atëherë, është vërtet një mundësi që ta denoncojnë. Ka disa struktura online, nëse vetë qytetari se ka atë telefon inteligjent, mund t'ia japi të bijës, të birit dhe të denoncojnë tek bashkëqeverisja. Menjëherë jam i bindur që do të ndërhyet, qytetarit mos ndruhet se do konsiderohet si spiun apo spiune nga i punësuari që e bën këtë trik, këtë manovër, sepse jam i bindur që menjëherë me të marrë denoncimin në bashkëqeverisje ka struktura që lëvizin. Kështu që të jetë i lirë kur e ndjen që po i bëhet një padrejtësi e tillë ta denoncojë. Nuk janë shumë raste për fat mirë, por ama raste të tilla ka, nuk jetë me qindra, nuk e di ndoshta edhe me pak mira. Kjo është një arsye që mundet edhe të rritet ky si presion arbër, sepse tani nuk ke më detyrimin për të treguar shtetit rroga minimale 400. Ai do ta kesh nga 1 janari, tjetër me të drejtë pas disa javësh në 500.000. Kështu që duhet parë me kujdes nga qytetari realisht të vlerësoj veten, sepse tek e fundit sigurimet shoqërore duhet patjetër të paguhen. Po të them që është sëmundje e vjetër e strukturave tona private që harrojnë nga ndonjëherë, bëjnë sikur nuk i regjistrojnë me sigurime shoqërore punonësit e tyre. Pra ka ende shumë evazion të mërshëm, do të thoja, është krim, ta thash dhe një herë, ekonomik, që kompani të ndryshme të punësojnë gati në zezë pa paguar sigurimet shoqërore punonjës të tyre.